ndërtuar në majtë një shtylle guri 130 këmb ose 40 metra, është kisha më e largët dhe ndoshta më e larta në botë. Për vite me radhë misteri ka rrethuar shtyllën Kaçki në Gjeorgji, pasi nuk dihet se si u vendos kisha në majtë të strukturës gëlqerore monolit ose kush e ndërtoi i pari. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Struktura misterioze shihet në legjendën lokale si një shtyllë jetës dhe një simbol i kryqit të vërtet, mbi të cilin Jezusi u kryqëzua në Bibël. Ashtu si Stonehenge apo piramidat, historianët ende se din saktësisht se si u ndërtuan strukturat në majtë të shtyllës së lartë prej guri. Nuk dihet shumë për kishën e shenjtë përveç se ajo u braktis derisa një alpinist dhe ekipi i tij u ngjitën në strukturën natyrore 40 metra në vitin 1924.